e kërkova fjalën zonja kryetare sepse nuk kuptoj se si zonjës Tabaku nuk i vjen zor kur bën rolin e prokurores së kohës komunizmit dhe ndërkohë humbet gjyq pas gjyqi për shpifje. Nuk e kuptoj se si nuk skuqet dhe si nuk i vjen zor kur përmend miliona euro si të ishin 5.000 delegatët në 2.000 vendet e Pallatit Kongreseve për zgjedhjet e tyre. Dhe madje nuk e kuptoj dhe asfare se si nuk e kupton që do humb dhe gjyqet të tjera në radhë. Dhe me që është këtu bën rolin e prokurores asaj kohe, le ta pyesi atë që ka në krah kur ulet, me që përmendi traun, e kalon dot traun e përtej detit? Faleminderit.